Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radiovizion Adrianet. Në qendër të emisionit sotëm është pikërisht situata e tensionuar në Gadishullin Korean. Për diskutuar lidhje me këtë çështje, unë sot kam të ftuar gazetarin Artur Nura, si dhe Krishnik Osmanin, njohës i gjeopolitikës, njëkohësisht edhe kryetar i Partia Shqiptare ADHEU. Mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Zotin Nura, do nisë fillimisht me ju. Ju keni qenë pak më parë në Korenë e Jugut. Si ishte situata atje? Po, faleminderit për ftesën dhe sigurisht një urim profesional edhe për temën, pavarësisht se për dikë mund duket si histori e largët. Sot bota është bërë mjaft e vogël, teknologjia është jashtëzakonisht e fuqishme dhe askush nuk mund të ngeli pa prekur nga një konflikt i mundshëm në këtë zonë të largët për Ballkanin dhe Europën, por sigurisht njëkohësisht edhe të afërt për interesa të ndryshme gjeopolitike. Ishte një eksperiencë e re për mua, të shkoja në një vend aziatik, nuk kisha qenë më përpara. Mund të them që isha ke zona e paqes dhe jo ke zona e luftës, por sigurisht sensibilitetin ndaj zonës luftës pra Koresë së Veriut ishte i madh. Ne e dim tashmë që e diskutojmë si një gjë të largët dhe mendojmë që çdo gjë ecën në mënyrë normale, por nuk mund të thuhet kjo gjë për qytetarët e Koresë së Jugut, të cilët sigurisht të rinë ndoshta jo, po prindit e tyre kanë eksperienca të dhimbshme. Mund t'i referohemi një konflikti 3 vjeçar midis dy Koreve në vitet 50-53, i cili është me 3.300.000 viktima. Pra 53-shi nuk është i largët për një komb që ka psuar një luftë me kaq dimensione. Dhe kur dilën në rrugët e Koresë Jugut, ishte si në qytetet amerikane, zhvillimi ekonomik është i jashtëzakonshëm, zhvillimi teknologjik i jashtëzakonshëm, edhe kulturat janë të modelit perëndimor. Artur, gjatë këtij vëzhgimi, ndjeve tension aty, kishte frikë? Po, nuk mund të ndjesh asnjë lloj tensioni, sepse je në një qytet të Washingtonit apo të Brukselit dhe gjithçka është jashtë jetës së përditshme. Për ta zbuluar tensionin duhet të flasësh me njerëzit, gjë që si gazetar sigurisht e bëra. Kishte nga ata që të përgjigjeshin që jemi mësuar tashmë me strategjinë e tensionit. Është një gjë e vjetër për ne sepse kanë që nga 53-shi, me dy fjalë mund të themi historinë e dy Koreve, që është e ngjashme me historinë e dy Gjermanive. Pas luftës së dytë botërore dhe kapitullimit të Japonisë, trupat sovjetike zbarkuan në Korenë e Veriut. Dhe të menjëhershme kanë qenë dhe zbarkimi i trupave amerikane, angleze dhe të tjerë, pra po themi boshtit perëndimor. Dhe në paralelin 38 u vendos kufiri. Ky kufi u respektua deri në vitet 50, kur jati i Kim Jong-unit, me një pretekst sikur kanë lëvizur trupat e Koresë së Jugut kundrejt kufirit të tij në paralelin 38, filloi luftën gjakatare, sepse 3.300.000 viktima janë një shifër jashtëzakonshme, një konflikt jashtëzakonshëm, dhe sigurisht nuk ishte edhe në rast se do të ndodhë, nuk është një konflikt kore-kore, po është një konflikt gjeopolitik. Atëherë ishte Rusia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Anglinë, sot është SBA-t në plan të parë, në skalionin e parë, në të gjitha dokumentarët që unë ndoqja në kanalet e Koresë së Jugut, aty i referoheshin Do ta elaborojmë pak më vonë. Po. Zoti Osmani, si njohës i gjeopolitikës, sa afër konfliktit jemi në thojzat e një lufte tretë botërore? Sigurisht edhe unë gjej rastin t'ju përshëndes për përzgjedhjen e temës delikate dhe njëkohësisht interesante. I bashkohem mikut Zotit Nura për të gjithë hyrjen dhe ato që tha dhe duhet shtoj se konflikti sot në Korenë e Veriut përveç se është një konflikt i cili ka për masa historike retrospektiv pra po të kthehemi, sigurisht ai është sot pika e kthesës së një konflikti të madh global i cili mund të lind ose mund të mos lind, mund të lind ose mund të evitohet, mund të ashpërsohet ose mund të kemi pasoja cilat sigurisht janë tashmë është shumë e vështirë të parashikohen për të mos thënë që janë pasoja katastrofale. Ajo që po ndodh është se përpara disa vitesh në Korenë e Veriut përcillet një lajm nga Koreja e Jugut që janë zhvilluar disa armë bërthamore në Korenë e Jugut ndërmjet një bashkëpunim amerikan
dhe Koreanu Jugor, dhe në këto moment kanë filluar tensionet dhe Korea e Veriut thotë që do të bëjë rrafsh Korenë e Jugut në rast se do të bëjë të tilla deklarata apo të tilla kërcënime për armë bërthamore. Sot analiza botërore, analiza pra, e gjeopolitike. Kjo ishte Zanafil për si pretekst për pretekst. Sigurisht, kemi disa vite që kemi një ringjallje të Ariut Rus dhe një ringjallje dhe një ripërpjekje globale për të gjetur një bipolaritet politik ndërkombëtar për të thyer unilateralizmin amerikan, i cili drejtohet nga Washingtoni dhe nga NATO-ja përgjithsisht. Përpjekjet e Rusisë për të ringritur, përpjekjet e Rusisë për të rikthyer fuqishëm në lindjen e mesme, për të thyer influencën amerikane dhe përpjekjet amerikane për të rrezuar Asadin në Damask apo pas rënjes së Saddam Husseinit në 2003-shin me ofensivën amerikane, janë lindën, pra filluan fërkimet e para, ku jemi shohim një përpjekje të polit perëndimor të Washingtonit me aleancën e Atlantikut Veriut dhe perëndimin përgjithësi dhe një luftë e re e ftohtë midis këtij poli dhe Kinës dhe Rusisë nga ana tjetër. Sepse Kina do të thonë është Kina dhe faktori më i rëndësishëm për politikën amerikane. Për politikën amerikane më sfidusi dhe më i rëndësishmi. Tani çfarë po ndodh? Analistët e gjeopolitikës dhe të imtësive të këtyre korridoreve janë të mendimit çfarë do të ndodhë realisht. A do të kemi një përplasje me ardhjen e linjës ashpër të presidentit Trump në Washington apo do të kemi një ecejakje diplomatike e cila do të përdoret për të përfituar kohë ose nga Washingtoni apo dhe nga Korea e Veriut. Një pjesë e analistëve thonë që kjo është një tullumbace e shfryrë nga lideri diktator dhe karikaturesk i Koreas Veriut për të fituar kohë dhe një mënyrë për të kërkuar fonde apo programe ndihmash për të ushqyer popullin që ka mbritur në katastrofën historike. Populli korean Veriut jeton sot me 2 dollar mesatarisht në muaj. Jo në ditë as në javë, por në muaj. Me 2 dollar. Dhe një gjendje katastrofike. Dhe një pjesë mendon se kjo është një pjesë e lojës së rusëve dhe lojës kinezëve për të shantazhuar Amerikën me korrespondencë dhe me një palë të tretë, pra pa dalë vetë në skenë. E gjithë çështja tani është në qoftë se do të ketë një sulm amerikan ndaj Koreas, çfarë mund të ndodhë në këto moment. Janë afruar luftanije strategjike. Pra, janë afruar luftanije sepse janë afruar dhe luftanije ruse po dalin në detrat ndërkombëtare. Pra, a kemi të bëjmë këtu me një shantazh të ftohtë ndërmjet Rusisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës apo ndërmjet boshtit të Brexit? Ish boshtit Brexit Kina, Japon, Kina, Rusia, Korea Veriut, Siria, sot Venezuela, Amerika Latine, Kuba, është ky boshti që përpiqet të edhe Turqia, Turqia është duke shantazhuar, mund ta trajtojmë më vonë. Turqia po bën lojën e saj. Turqia po bën lojën e saj sepse kërkon të marrë karamelën e saj nga gjithë kjo lojë dhe herë shantazhon NATO-n me afrimin me Rusinë dhe herë përpiqet të përkëdhelet nëpërmjet deklaratave përkëdhelse me Trumpin, siç i pam në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara, përkëdhelja e përbashkët ndërmjet Trumpit dhe Erdoganit. Sigurisht që Turqia po luan një lojë tjetër e cila mund ta analizojmë veç pasi. Por le të ndalemi te konflikti. Analistët dhe sot janë të mendimit, nëse do të kemi një sulm amerikan, çfarë do të ndodhë? Çfarë mund pritet të ndodhë tani? Pikë pari janë të mendimit se çështja e parë që do të bëjë Amerika do të sulmoj vendet ku mendohet se gjenden aktiviteti nuklear i Koreas Veriut dhe aktiviteti ku ata depot e armëve tyre balistike, të cilat janë të lokalizuara në veri të Koreas Veriut, pranë transmetuar pamje satelitore të kësaj baze në dimension publik. Shumë pranë kufirit me Kinën. Dhe amerikanët sa ta mund të jenë informacion? Jo, këto janë flasin në Washington Post, flasin Independent, flasin The Economist. Janë shumë saktë. Janë parashikime që nuk i kemi biseduar nëpër kafe, por po i ndjekim nga afër. Atëherë, në qoftë se do të ketë goditje, do të ketë këtë goditje, hapi i parë do të jetë ky, hapi i dytë do të jetë neutralizimi i mundësisë së Koreas Veriut për të riprodhuar dhe për të riaktivizuar programin nuklear dhe
programi i përpjekja e tretë do të jetë bombardimi i të gjitha atyre depozitave të këtyre armëve balistike me të cilat kërcënon Korea e Veriut me ato që quhen bombat amerikane GPI 57, se cila prej tyre është 13 ton dhe është e aftë të depërtojë në tunelet nëntokësore në të cilat është e tej mbushur sot Korea e Veriut. Pra të gjitha këto dhëna dhe hapi i tretë dhe ai që është më i rëndësishëm që njofton Washingtoni do të bëj përpjekje thot Washingtoni dhe shtëpia e bardhë për të përbindur Moskën, Putinin dhe Kinën dhe të gjithë këtë boshtin që qëllimi dhe synimi i Washingtonit nuk është rrëzimi i pushtetit, por është vetëm neutralizimi i aktivitetit bërthamor. Dhe në qoftë se mirë kuptohet kjo përpjekje e Washingtonit për këtë qëllimet e Amerikës apo të boshtit perëndimor, sigurisht mund të kemi një qetësi apo një stagnacion apo një moment të dytë, dhe në qoftë se nuk mirë kuptohet, a është mundur gjenjë mirë kuptim tillë? Në qoftë se nuk mirë kuptohet, sipas analizave gjeopolitike po. Domethënë një sër analizave gjeopolitike nuk flasin për mundësinë e një konflikti të hapur. Po. Në qoftë se nuk mirë kuptohet, këtu kemi shkojmë drejt konfliktit të hapur që është pa, është sigurisht do jetë dimensioneve katastrofike pastaj. Do jetë vërtet lufta e tretë botërore për gjithë rruzull dhe mund kujtojmë atë që i referohen Einsteinit, ka thënë mos më pyesni për rezultatet e luftës së tretë, po të katërtën, e cila mund bëhet në Shkopi. Sepse lufta do të jetë, domethënë, sipas disa burimeve analitike ushtarake, mundësitë fizike amerikane për pushtimin e Koreas janë brenda 2 javëve. Pra mund ta pushtojnë duke zgjesuar të gjitha e bërë analizën shumë qartë zoti Osmani. Dy javë, vetëm risku dhe frika është realizimi i një plasje të një bombe me hidrogen. Flitet për bombë me hidrogen. Dimensionet e Hiroshimës janë qesharake para dimensionit të këtij prodhimi të fundit, për cilin aludohet se e ka Korea e Veriut. Ka bërë testet publike. Edhe nuk i ka bërë në kufi me Koreën, jo rastisht, i ka bërë në kufi me Japoninë. Sepse sigurisht për Kashi Koreas ka një qëndrim deri diku të fshehur po miqësor, nuk po flet më diktatori për luftën ndaj Koreas tjetër. Bile edhe në Koreën e Jugut, po ta hulumtoje qytetarin, po ta hulumtoje organizmat qeveritar, po t'i ulumtoj organizmat jo qeveritar. Unë personalisht e ftuar në një organizëm jo qeveritar, po i bindur me influencë qeverisë, sepse organizimi ishte shumë i madh, ishte i mbështetur nga autoritetet, ishte i mirë organizuar, plus regjin mund të sjellin në vëmendje të telespektatorëve dhe dimensionet e këtij organizimi të Koreasë Jugut, e bënte HWPL, që është një organizatë interreligjioze, që kërkon të ndërtoj dialogun fetar midis kulturave të ndryshme, si mjeti më i mirë për të mos i quar kombet në luft, po për t'i bashkuar dhe për të zgjidhur me dialog problematikat, konfliktet. E është një organizat me një status... Që thot jo luftës, po, është një organizat e mirë organizuar, është e pranishme në kombet e bashkuara me status konsultativ që do të thotë ka të drejtën të propozojë, por nuk ka drejtën e votës. Pra nga shtete, diferenca është që shtetet votojnë. OKB-ja ka një sistem shumë të vjetër të funksionimit që pas luftës së dytë botërore me vetot e disa vendeve të cilat nuk japin kurrë zgjidhje, po si shtetet dhe kjo organizat ka të drejtë propozojë. Dhe ka propozuar tashmë amendime të gjitha konventave ndërkombëtare të armatimit. Amenduar i kërkon gjitha qeverive që të investojnë për paqen, që të investojnë për institucionet e kultit si instrumente të paqes dhe jo të luftës, dhe gjeopolitikisht, jo front botës, jo organizma politikë religjos terrorist, si që janë Al-Qaeda, ISIS e tjerë, po jo front organizma të tila që e bëjnë me transparente gjitha aktivitetin, që i ftojnë, për shumë në këtë rast, ne kishim mbi 100 përfaqësues të feve të ndryshme, komunitetet të ndryshme fetare nga e gjithë bota. Nga Shqipëria ishte Haxhi Det Babamondi që i themi neve. Titullin ndoshta Kreshniku i njef më mirë këto. Do më thënë, ishte drejtuesi i fesë bektashiane, kryegjyshi botëror i fesë bektashiane, i ftuar, mbajti dhe një fjalë mjaft interesante në rrugët për të zgjidhjen e krizave të luftës nëpërmjet besimit dhe Zotit, i cili nuk të shtyn kur për dhun, po të thot vetëm paqe, qofse ti shpëton një jetë, ke shpëtuar një univers, pra Islami është feja e paqes dhe nuk mund ta trajtosh përveç se politikisht si fet luftës.
Pra, dhe nuk ketë bëjsh mirë fili me organizmat fetar. Do duhet ndalësha në një raport shërbimit sekret amerikan, që Kim Jong-un nuk e li cilëson të shmendur, por gjithë të gjë e po e bën që të mbajnë këmë regjimin e tij. Po, është raporti i fundit i CIA. Raporti më i fundit që ju e pas keni parë me kujdesin dhe vëmendjen e dur, është pikërisht ky. Jo, ai nuk kemi të bëjmë me një psikopat, kemi të bëjmë me një njeri i cili është i vetëdijshëm për të gjitha hapat që bën dhe se kërcënimet e tij mund të jenë reale dhe të vërteta. Dhe duhet bërë kujdes në mënyrë që të mbahet nën kontroll dhe në mënyrë që situatat mos perceptohej, sepse duhet pra ajo politika edhe e shkopit dhe e karotës. Amerikanët vet kanë përgatitur maksimalisht, janë në gradën më të lartë të përgatitjes në Alask, bazat amerikane në Alask, po bëjnë gati për të gjithë skenaret e mundshëm, por në të njëjtën kohë po shikohen të gjitha mundësitë që deri në pikën e fundit, deri në sekondën e fundit, të ketë përpjekje për dialog dhe të ketë përpjekje për ta amortizuar nëpërmjet gjuhës diplomatike të gjithë konfliktin dhe për ta kaluar në një fazë të tretë. Tani është shumë e vështirë të kuptohet se cila palë është duke blerë kohë, sepse koha është shumë e rëndësishme në diplomaci. Sigurisht ka një përpjekje për të rikthyer pra atë që tham në fillim të emisionit, bipolaritetin në botë. Është ka dhe raporte shumë interesante, të cilat të thonë se vetë Korea e Veriut është shndërruar në një migren për Kinën. Pra, këto kohët e fundit ka një ftohje të dukshme të marrëdhënieve ndërmjet Kinës, diplomatike ndërmjet Kinës dhe Koreas Veriut. Pra, Kina dhe aleati i saj. Po sepse Kina ka një lloj, ka disa komponente të cilët politikisht dhe ideologjikisht janë shumë kontravers dhe shumë kontradiktor. Me fjalë, Kina është duke ndërtuar apo po kryeson atë rritjen e boshtit që sulmon kapitalizmin e egër perëndimor me nkrye e egërsirën e madhe perëndimore amerikane si simboli i të keqes së imperializmit apo të kapitalizmit egër perëndimor, dhe në të njëjtën kohë Kina me ato metodat e veta interesante, po përpiqet të gjejë një lloj ngjizje interesante ndërmjet të autoritarizmit dhe politik me partitë vetme në pushtet, por ndërmjet në të njëjtën kohë kemi një përpjekje të saj për të njohur zhvillim të madh teknologjik, zhvillim të madh ekonomik, i cili mbetet gjithashtu për të analizuar, sepse ka shumë analistë ndërkombëtar të cilët thonë që ekonomia e Kinës është ekonomi fiktive për arsye se Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë mundur deri tani të ndërtojnë një kurth për ekonominë amerikane duke transferuar gjithë industrinë e rëndë Amerikës dhe industrinë e prodhimit të tekstileve dhe të informatikës duke transferuar në Kinë. Ka një background ekonomik, duke pra gjithmonë ka një background ekonomik dhe një vendim amerikan për tërhequr këto investime strategjike nga Kina, apo një vendim amerikan për të hequr Kinën nga vendet, nga lista e vendeve ku konsiderohen ndërkombëtarisht dhe tek raportet ekonomike botërore se janë tek vendet e mira për të investuar, sigurisht Kina përballet me një handicap. Pse mos harrojmë që është një nga invazorët më të mëdhej komercial të botës. Gjithë cilin nga telespektatorët që ka lëvizur Romën, që ka lëvizur Budapestin, që ka lëvizur Brukselin dhe që ka shëtitur për të bërë shopping, sigurisht ka parë mallra kinese me çmim të arsyeshëm dhe me invazion të jashtëzakonshëm mallrash. Pyetja që kam unë, mundet realisht Kina që ta bllokojë nga ana ekonomike Koreën e Veriut, domethënë? Po ka një zhvillim të fundit që Kina i është nënshtruar në thonjza rezolutës OKB-s për, po themi, bllokazhin që po i bën komunitetin ndërkombëtar Koreasë Veriut. Ka një qëndrim të autoriteteve të Kinës. Kina dhe Rusia kanë votuar pro embargos? Po, normalisht pro embargos, dhe Kina ka qëndrim zyrtar, i ka kërkuar Koreasë Veriut bllokimin e tregut. Ku merret gjithë ky, po nëse e bëjmë më populiste të kuptosh, ku merret gjithë ky karburant, domethënë? Jo, karburanti është pikërisht, do të vazhdoi dhe turi. Karburanti është këtu. Loja e Kinës dhe Rusisë është ata e votuan pro për t'i thënë amerikanëve që shikoj se ne jemi për ta qetësuar këtë situatë. Nuk është zgjedhje strategjike, është zgjedhje taktike.
taktike do më thënë. Taktike, rasti do më thënë është Siria. Konflikti në Siri nuk ishte konflikt lokal, ishte qartësi konflikt global. Dhe jo rastësisht e përfundoi Rusia, e cila siç ka vepruar në mënyrë strategjike NATO, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe në Kosovë, me trupa ushtarake që qiruan Kosovën, ashtu veproi ajo në Siri, kundrejt organizimeve islamike radikale, një pjesë e cilëve ka pasur dhe mbështetje financiare me armë nga autoritete perëndimore, veçanërisht amerikane, për të izoluar regjimin e Asadit atje. Është rasti është shumë domethënës. 78 shërbime sekrete kanë marrë pjesë në konfliktin sirian. 78 shërbime sekrete, domethënë 78 shtete të interesuara për atë konflikt. Secila ka llogon e vet. Sigurisht e paguan AICOM. E ka paguar AICOM me shifra maramonse mbi 500.000 viktima. Mbi shkatrime, shifrat e cilave sigurisht sot e kësaj dite nuk i din, e nuk e dim kur do t'i din, po që janë katastrofale. Koreja e Veriut nuk besoj se është një të rast. Si pas, Koreja e Veriut është interesante se Koreja e Veriut po studion gjithë shumë mirë lindjen e mesme. Ka marrë masat deri në atë nivele, pra gjithashtu raportet amerikane flasin që Pyongyangu bërthamor ka studiuar imtësisht edhe gjendjen dhe situatën dhe mënyrën se si ka luftuar taktikisht Amerika për pushtimin e Irakut dhe për rrëzimin e Saddam Husseinit. Dhe në këtë kuadër kanë marrë masa që artileria aerore të jetë lëvizshme dhe jo statike si ajo e regjimit Saddam Husseinit. Sepse artileria statike aerore ishte një gabim strategjik i Saddam Husseinit që bëri dy javë duhej Amerikës si pas analizave ushtarake. Dhe këta kanë zgjedhur që artileria e tyre të jetë e lëvizshme. Një ndorë. E dyta, prapë mbështesë Arturin që thotë se Zanafila apo a nëna emblema e kësaj që po ndodh sot në botë në kërcënimit lindje perëndim apo të tensione korez, themra e Akilit është Siria. Themra e Akilit është Siria, është momenti në cilin Shtetet e Bashkuara të Amerikës po lëshojnë terren lindjen e mesme karshi faktorit rus. Dhe po të vesh re, Siria është i vetmi faktor gjeopolitik i cili shumë kyç për lindjen e mesme, edhe për arsyet pranisë në kufi me Izraelin, alatit të madh të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe mbështetjes së saj kryesor, dhe duke qenë që ka këto pozita, Siria sot është themra e Akilit dhe do të bëj ato që quhet ndarjen. Ndërmjet vijë ndarëse ndërmjet të konfliktit ndërmjet botës perëndimore dhe botës lindore. Është interesante Irani, se vetëm po sigurisht po është i njëjti bosh. Ka arritur pak deklarata se do të shkërcënuese kohët e fundit. Ka arritur dhe influencë. Potencial bërthamor. Është potencial bërthamor. Duke qenë se Siria është në këtë pozicion, mund të themi se Siria prej rënjes së Bashkimit Sovjetik bashkë me Korenë e Veriut, Kubën, Iranin, janë të vetmet vendet cilat kanë mbetur në boshtin lindor të botës, edhe pse u shpartallua Bashkimi Sovjetik. Pra është i vetmi vend në lindjen e mesme dhe sot kemi manovra shumë të rëndësishme në lindjen e mesme, në lindjen e afërt, kemi përpjekjet e Putinit për tërhequr Erdoganin nga Alianca Atlantikut Veriut për tek lindja, është një përpjekje e Turqisë për të shantazhuar Perëndimin për t'i thënë sepse unë nëse nuk më garantoni interesat e mia nëse do të më krijoni një Kurdistan këtu pranë meje, unë mund të shkoj dhe mund të flirtoj në lindje. Kemi përpjekjet e Iranit për të mos jetë shantazh, sepse marrëdhëniet ruso-turke janë domethënse, kush e njeh historinë e Turqisë domethënë, pozicioni i Turqisë si po shfrytëzon këtë situatë. Po, sot çfarë po ndodh? Pra, Rusia është kthyer në lindjen e mesme. Amerika ka frikë nga ndërtimi, nga ngritja e Rusisë, i druhet, pra ngritjes së Rusisë dhe të Kinës, dhe po përdor alatat të saj natyrshëm, Korenë e Veriut dhe Japoninë dhe Aliancën Atlantikut Veriut. Në këtë kuptim, sot edhe lindja e mesme është në një mishmash të madh politik, gjeopolitik. Kemi për herë të parë një mbret i Arabisë Saudite viziton Putinin Moskë para dy javësh dhe bën bisedime, flet hapur për një rikthim të influencës Moskës në lindjen e mesme. Të tjerë analistë flasin për një barrikadë që Shtetet Bashkuara të Amerikës duan ta ndërtojnë nga Rusia, Afganistani, Irani deri në Gjirin Persik për të ndaluar influencën
influencën e Kinës për të ardhur, për të kaluar në pjesën e lindjes mesme, sepse kemi një penetrim të shumë të fuqishëm të Kinës në Afrikë. Në Afrikë, në përmjet investimeve të shumëta, në fushën e strategjisë, në fushën e naftës, në fushën e hidrokarbureve, por dhe në fushën e bujqësisë. Pra, këtë lloj penetrimi, mendohet që Amerika përpiqet ta ndaloj duke gjendur një lloj kordoni dhe është e detyruar pra Amerika që të marrë vendime të ashpra këtë herë dhe nuk kemi të bëjmë vetëm një retorik kërcënuese e cila mund të mos dalë jashtë kontrollit. Roli i Turqisë me këtë situatë. Po unë gjykoj sigurisht ne ose si po e shfrytëzojmë pak a shumë këtë jap të opinione, nuk mund të bëjmë ekspertizën perfekte si mund ta bëjmë sigurisht. Po unë gjykoj që roli i Turqisë është domethënës edhe për shkak të pozicionit gjeografik që kanë, e dim shumë mirë që në Europë ka vetëm një kënd. Pjesa tjetër është Azi, është një ndërthurje interesash të rëndësishme. Sot ajo po performon me një miqësi ruso-turke, kur deri para pak vitesh kishim gati mundësinë e një konflikti ushtarak. Kemi avion të rrëzuar. Kemi një Turqi e dominuar deri në diktaturë, pse jo, sipas mendimit tim të paktën, nga presidenti i saj, i cili shfrytëzoi tentativën e një grushti shteti teorik, disa thonë i sajuar prej tij, gjërat do t'i vërtetoj historia, për të forcuar pushtetin e tij absolut. Tashmë ai po shkon drejt një pushteti absolut në Turqi. Absolut në Turqi dhe më sa duket për shkak të potencialit të gjeopolitik, lojës që bën me interesat gjeopolitike ka shi aleatit të përheshëm që ka qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me cilat sot ka një konflikt hapur, kërkon t'i dorëzohet me valigje, me post, e do, në mënyrë metaforike, kundështari i vetëm politik, që është Gyleni, që është një instrument, një network i fuqishëm, dhe ja kërkon Shtetet e Bashkuara duke ndërtuar edhe konflikte diplomatike, duke arrestuar diplomat, duke mos i lejuar, duke i mbajtur. Po janë zhvillimet e fundit këto. Dhe tashmë kemi edhe bllokimin e vizave për qytetarët turk, edhe Turqia bën bllokim të vizave. Imponojnë, po themi, masa shtesë. Pra, do të thotë që kemi një dimension të Turqisë i cili besoj që do ta shfrytëzoj zhvillimet ndërkombëtare në favor të forcimit pushtetit absolut të Erdoganit. Nuk do kemi të bëjmë me një Turqi më të fortë, sepse duke pasur pushtet absolute je gjithmonë fragile krahas zhvillimeve të tjera. Unë besoj që kombi turk ka një energji të jashtëzakonshme dhe sigurisht do të gjejë mënyra për të rikthyer historinë lavdishme laike të shtetit të Ataturkut, i cili është dëmtuar dhe është dëmtuar rëm tashmë. Ata që e mbronin deri dje, ushtria që e mbronte deri dje laicizmin e shtetit turk, historisë të Turqisë, historisë moderne të Turqisë, sot janë në vartës, një pjesë e mirë janë në përbugje, si që ka dhe shumë gazetar, dhe një pjesë e mirë janë komanduar tashmë nga interesi dhe pushteti politik i Erdoganit. Kështu që ai po e shfrytëzon e para edhe për një interes të tij gjeostrategjik në raport me Kurdistanin, një nga plagët më të vështira që ka pasur Erdoani dhe Turqia janë kurdët. Ju e dini historinë e Partisë së Kurdëve, është një histori e dhimbshme, e dhunshme, edhe sigurisht tashmë ata janë organizuar dhe kanë zgjedhur aleat për rëndimin, u kundërvun kundër Shtetit Islamik me burra dhe gra, komb heroik. Duat ka një vullnet ndërkombëtar për ta realizuar këtë shtet të Kurdistanit, gjë që e tronditi Erdoganin, e vetëmja gjë që nuk dëshiron, pushteti absolut Erdoganit, është një gjë e tillë sepse do godiste rënd të kombi turk në pikën e tij më të dobët. Do godiste gjëra që mund sillnin sigurisht zhvillime zinxhir pastaj brenda Turqisë. Dhe po kërcënon. Krishniku jam i bindur që nuk ndan një mendim, thotë që është shantazh. Unë besoj që ai po kërcënon për të realizuar projektin. Këndvështrimi juaj në lidhje me pozicionin e Turqisë. Atëherë, sigurisht përveç gjithë opinioneve që mund t'hipen, kjo është një analizë shumë e madhe ku ka vend për mendimet e shumë llojshme, sepse vetë natyra e zhvillimeve është shumë komplekse. Pikë së pari duhet të përpiqemi të kuptojmë që Turqia është një shtet i madh, i cili luan gjeopolitikisht dhe nuk është një shtet i vogël i cili luan vetëm lokalisht, siç jemi ne apo vende të tjera. Nisur nga ky këndvështrim, sa i përket mënyrës se si po reagon presidenti i Turqisë, ai
është i detyruar të mbrojë interesat e shtetit vet. Apo e bën këtë në mënyrën më të mirë, apo po e bën këtë në mënyrën më të keqe, edhe kjo vlen për të analizuar. Siria është investuar, Turqia është investuar fuqimisht për rrëzimin e presidentit Assad. Edhe ka domethënie kjo, nuk është rastësore. Se ka Turqia një pakicë është investuar fuqimisht për të rrëzuar Assadin. Mos gaboja Alevit është Assadi, ja? Dhe ka një pakicë Alevit në Turqi e cila ka dhe rol apo jo? Nuk ka lidhje me këtë, çështja e Assadit është tjetër, çështja e Alevitëve është tjetër. Sigurisht që në mesin e një boshti sunit majorancë absolute, ata janë të mendimit se nuk mund të drejtojnë dhe mund të qeverisin një pakicë shumë e vogël alevite, siç është qeveria e Asadit në Damask. Gjithsesi, kjo është një temë shumë komplekse që mos të zgjerohemi. Ajo që është, Turqia është investuar shumë për regjimin, për rrëzimin e Asadit. Erdhi momenti në cilin Rusia ndryshoi dhe i ktheu ekuilibrat mbrapsht. U fut, imponoi veten e vet bashkë me Iranin, thanë që nuk bie rrëzimi, regjimi. U tërhoq perëndimi dhe vendosi Rusia. U tërhoq ISIS-i, u tërhoqën grupet terroriste dhe ekstremiste. Tani, Turqia është përballë një dileme të madhe. Çfarë do të bëj me ndryshimin e këtyre ekuilibrave? Sot jemi në konflikt i Sirisë, ndodhet në Astana, në konferencën Astanas, Kazakistan, ku po bën dialog në mënyrë si do të trajtohet përfundimisht kjo çështje. Dhe Rusia, për të mos e lënë jashtë lojës dhe për mos me e lënë Turqinë që të ndihet e mundur, e bën pjesë strategjike të zgjidhjes në Siri, dhe për këtë arsye Turqia është e detyruar në një farë mënyrë të trajtojë çështjen me Moskën. Sa i përket konfliktit me NATO-n apo me Shtetet Bashkuara të Amerikës apo këtyre tensioneve të kohëve të fundit, sigurisht për sa i përket grupimit të Gülen, ky është vetëm njëri nga faktorët dhe nuk është faktori determinant. Sigurisht nuk është determinant. Sa i përket çështjes Recep Tayyip Erdogan, sigurisht është dominant. Jo, ai ka një betejë personale me. Ai ka një betejë personale sepse ai thotë që merret me çështjet kulturës dhe të arsimit, ndërkohë që ju thatë që merret me politikë. Po ndryshim, është ne thua sipas meje të paktën. Po pikërisht, e kemi thënë që arsimi nuk është abstrakt. Jo, kemi thënë që në fillim, unë kam thënë që në fillim që ai është organizim politik. E ke thënë në studion e mia. Ne kam thënë që do të pushtojë Shqipërinë. Okej, ta fokusojmë tek çështja, domethënë. Ti jemi për të mbetur këtë çështje, ai e ka luftën e tij kryesore, jam dakord me turin e ka tek aleati, tek kundërshtari i tij politik. Pra, askush mos thotë që Gyleni nuk merret me politikë. Gyleni është marrë me politikë në Turqi, merret me politikë në Shqipëri, merret me politikë në Ballkan dhe kudo që të shkojë. Dhe bim dakord pasaj, a bën mirë që të merren ata me politikë apo jo? A merret feja me politikë apo jo? Këtë e zgjidhim. Okej, është çështje tjetër. Nuk është shkëputur gjëja, sepse janë të lidhura gjërat pa drejtë. Ka marrë një dimension fetar. Tani, nuk unë në rastësisht ju e prek atë çështjen e laicizmit në Turqi. Po edhe Gyleni është fetar. Pra kush tha që jo? Është fetar. Kush tha që jo? Dhe ka projektin e vet politik. Do të zëvendësojë Erdoganin. Sigurisht, do të jetë ai kapu. Është vetë një kundërshtar politik i mundshëm për të mundur, për ta mundur betejën. Sigurisht, për ta elaboruar deri në fund. Për ta elaboruar deri në fund, çështja e grupimit Gülen, po, jam dakord me turën që ajo është një nga agendat më të nxehta në tryezën e Erdoganit. Apo luan gabim në raport me NATO-n, apo në raport me Rusinë, këto janë llogari që i bëjnë ata vetë, ne këtu jemi të detyruar vetëm të themi diçka. Ne duhet të jemi strikt dhe të kujdesshëm çfarë ndodh me interesat e Shqipërisë. Do ishte një pyetje që ishte para interesave të shqiptarëve, jo Shqipërisë. Shqiptarëve sigurisht. Se Shqipëria është e pakët për shqiptarë. Sigurisht, për shqiptarë. Dakor. Ka një dimension që e harrojnë të gjithë ata që janë, po themi, të organizuar për arsye kredo objektive okay, të Turqisë. Tam do ta kenë edhe ju rradhën. Dhe për është një dimension shqiptar pra, që duhet ta. Pra, në raport me atë që po ndodh në lindjen e mesme, ne duhet të kuptojmë se si do rrymë interesat tona ne të vegjëlit, ne nga do ja marrim ne në fjalë se jemi në një det me dallë këtë mëdha, oqeani tunet shumë, është një oqean tepër i trazuar dhe askusht mos mendoj që ne jemi larg këtyre të konflikteve, është një zinxhir i mirë organizuar ngjarjesh dhe nën ngjarjesh me zhvillimet dhe nën zhvillimet. Ndoshta nga largësia gjeografike duhet si diçka e largët, po janë të gjitha të lidhura bashkë. Dhe ajo që ne prekemi nga vogël. Po, Turqia ka probleme për rendimin
problemi kryesor është çështja e Kurdistanit. Çështja e Kurdistanit është çështja e Gulenit sigurisht dhe është përpjekja e saj për t'i thënë bashkimit evropian për t'i çuar një mesazh, me që keni 50 vjet që na i mbyllni dyert edhe ne po kthehemi. Po nga linda. Pastaj për të folur për bashkimin evropian, bashkimi është në pikën e tij më të dobët historike. Nuk pra, ka janë të ndërthur dhe nuk ka më asnjë rol, siç thot zoti Numra, bashkimi evropian është nën influencën e një dy shteteve kryesore, që është Gjermania, Anglia i thamë Europafshin, po dalun se kam ndoshof hallet e mia, Katalonia e distancuar Anglia, s'ka qenë full asnjëherë në bashkimin evropian. Ne problemet e veta. Po i merresh vetëm me çështjet ekonomike. Ka qenë edhe Franca më përpara, gjatë ekstreme ka shkuar në 10% në zgjedhjet e fundit në Gjermani, me i fjalë hera parë që ato kalojnë pragun dhe hynë parlament. Katalonia po të shpërbët, po del, dhe flitet që djathta ekstreme në Europë po financohet fuqimisht nga Putini. Dhe pra ky është një mishmash, është një lojë e madhe gjeopolitike e cila është shumë e vështirë të flasësh me kompetencë se çfarë është duke ndodhur. Sigurisht sa i përket pjesës dhe rajonit të Turqisë atje, Turqia, Rusia, Irani, Siria, Iraku nuk janë të interesuar se i cilit prej këtyre shteteve të hiqet nga jellokëm dhe të bëhet një pyk tjetër, një Izraeli dytë. Si që është Kurdistani, pra ata do të bëjnë të pamundurën që ta ndalojnë këtë gjë. Dhe po të shohim, i pari shtetë që e ka mbështet pavarësinë, apo autonominë, apo atë referendumin e shtetit kur, është Tel Aviv i zyrtar. Pra, dhe sigurisht është anati kryesor i Amerikës dhe modeli oksidental i shtetit në atë zonë. Tani, në qoftë se Turqia është duke bërë mirë, apo është duke bërë keq, ne këtë do ta kuptojmë në të ardhmen e afërt. Është shumë e vështirë, është shumë e lehtë dhe është shumë e vështirë, më fal turi dhe një fjali, është shumë e vështirë të kuptohet se çfarë po ndodh, por ajo që duhet të jam unë, pra bindja ime personale, leximi im, këndvështrimi im, është që Turqia po shantazhon, pra po luan me lindjen dhe me perëndimin. Dhe po kërkon atë faturën e vet, po kërkon karamelën e saj gjeopolitike, në qoftë se do të ma jepni thotë, unë do luaj këndej, në qoftë se do më jepni ju këndej, unë do luaj këndej. E mendon që ka një pozicion gjeostrategjik, mendon që ka njerëzit mas vetes, mendon që është nuk e ka të lehtë, nuk do të jetë lehtë, do të jetë shumë e vështirë, sepse kjo është një lojë rëndë e korridorëve të interesave të rëndësishme. Të kjo është një lojë rëndë për cilën Erdogani apo Ankara e zyrtare do të paguajë vetë dhe loja është shumë e rëndë, është shumë e komplikuar, e rëndësishme është ne çojmë shtëpinë tonë dhe të kuptojmë çfarë do të ndodhë me shtëpinë. Dimensioni shqiptar, siç e intereson titulloni ju zotë. Jashtë zakonisht sepse ne duhet të çajmë hallin e shtëpisë tonë pastaj të merrim me lagjet. Apo me gjithë sigurisht ne bëm një analizë pra për gjithë përtavull tek vendin patur sepse kjo na intereson shumë shqiptarët veçanërisht në Kosovë së fundi edhe në Maqedoni e cilësojnë si një aliat historik Turqinë. Në fakt nuk më rezulton në të gjithë historinë e saj e tillë dhe më rezulton që po përsërit njëtin model në raport me shqiptarët. Shqiptarët kanë qenë aliatët e mëdhenj të Turqisë, të perandorisë turke në Ballkan. Kanë drejtuar perandorin turke. Perandorisë osmane. Perandorisë osmane, sakt, sot Turqia, Turki, sepse duan ta kthejnë në perandori si moderne, flasen, në perandori moderne sot. Po shumë signifikativ terminologji. Po, drejt. Në analizën. Dhe ne i referohem gjithmonë modelit perëndimor të shtetit. Shqipëria, shqiptarët e Moçur e ndërtuan modelin laik të shtetit dhe jo rastësisht. E ndërtuan për të ndërtuar për të patur një të ardhme jo konfliktuale të shqiptarëve, të cilët një pjesë ishin musliman, një pjesë ishin kristian, për të mos ndahemi në familjet e kristianëve apo dhe familjet e muslimanëve. Dhe ne po flasim për një shtet i cili ka disa standarde. Ne nuk pushojmë kur së foluri për standardet e munguara të Greqisë kash i shqiptarëve. Nuk flasim kur për standardet e munguara të Turqisë kash i shqiptarëve. Ka qenë presidenti turk që ka thënë në Tiranë janë 5 milion shqiptarë në Turqi. Më thuaj ti një standard që kanë ato si pakic. Më thuaj ti sa shkolla kanë ata si pakic. Që janë kontribuar si gjithë shtetasit e tjerë turq. Më thuaj ti çfarë ka bërë shteti shqiptar për të bërë të mundur me vëllain e madh kryeministri jon, një nga vizitat e para së Zotit Ramës apo hyrin pushtet ishte që e bërin Turqi me vëllain e madh. Apo Hashim Thaçi, apo ka marrëdhënie të ndërkohë që i shoh turqit të vinë në Shqipëri dhe të investojnë vetëm në fe, të investojnë në dimension kulturor.
të investojnë në dimension në artistik, po me ngjyrat turke, do me thënë se turke. Dhe nuk e shofë që ne të reagojmë dhe të kemi kashikti vllajt madhë, sigurisht, është djedhje pragmatizm, është politika. Të kërkojmë të drejtët e shqiptarve atje. Sa të përfaqësuar janë ato në autoritetet e larta të shtetit tonë? Dakor, Zinura, unë faktikisht përfajsuar... doja dimensioni shqiptar në raport me konfliktin gadishullin korean, do të thonë, sa po, dimensioni shqiptar nuk ka si tjetë direkt me gadishullin korean, nuk ka as një lidhje direkte, ka vetëm influenca, sigurisht do të ketë edhe dëme në rast do të kemi një luftë të tretë dhe sa rrezikohemi ne, domethënë, po do rrezikohemi, u rrezikojmë nga Çernobili, si nuk mos rrezikohemi nga domethënë dimensioni 10 fishi Hiroshimës në atë gadishull. Kështu që sigurisht ne do të detyrohemi siç kemi ngrënë në periudhën e shkuar ushqime me ngarkesë radioaktive, do i rihan prapë, se ne jemi vend që nuk kemi as shtet funksional për t'i kontrolluar, por fatkeq potencialet e mëdha edhe ne për të vetë prodhuar nuk kemi shërbyer deri tani, ne na bin armët kimike, ne na bin mujahidinët. Po, mund na na bin ne na ne jemi të konceptuar si kosh plerësh me. Kështu që ne do ta vuajmë konfliktin e mundshëm, unë gjykoj që nuk do të ketë konflikt, unë gjykoj që zgjidhja do të jetë diplomatike dhe nuk është çudi që të shkohet. Për mua nuk është një mëkat i madh. Jam i sigurt që një filor amerikan do shqetësohet nga kjo që po them, po nuk është një mëkat i madh kemi botë bipolare. Sepse një polarizimi sjell rrisje të ndryshme. Bipolarizimi mund të sjellë një lloj lufte të ftohtë në një dimension tjetër, po të mbajë një ekuilibër i cili zgjati 45 vjet në të shkuarën. Kështu që nuk jam, unë e shoh edhe lojën e fortë politike në Washington si një influencë ruse. Tashmë betejë më e madhe e presidentit të sapo zgjedhur, sapo themi se është presidenti i ri akoma quhet, është duke ushtruar, është betejë që ka për të argumentuar kombit të tij që nuk ka pasur lidhje me Rusin. Edhe po të rezultoj që nuk ka lidhje me Rusin. Fakti që diskutohet kaq shumë, fakti që detyrojnë të japin dorëheqje shumë nga njerëzit e afërm të tij, fakti që akuzojnë familjarët e tij për lidhje me takime të padeklaruara me ambasadoren, me diplomatin ruse, me këtë me atë, tregon që influenca ruse është në rritje. Kështu që padyshim të gjitha gjërat, dhe nëse është influenca ruse, këtu duhet kemi kujdes ne shqiptarët. Unë mund t'ju them, si gazetar investigativ i të shkuarës historike të kauzës shqiptare, në qëndrimin e ambasadorit rus në deklarimin e pavarësisë së Kosovës ka qenë i ngjashëm, hapni letrat historike dhe lexoni, me ambasadorin rus në 1913 në shpallën e pavarësisë së Shqipërisë, nuk ndryshojnë as në pikë as në shpresje, që do thotë që interesat ruse të asaj periudhe janë edhe sot të palëvizura. Dhe ne e dim shumë mirë që kemi qenë në influencë ruse jo rastësisht. Nuk kur u diskutua Jalta ju la Rusis dhe Rusia ja la Jugoslavis, do të thotë që ne jemi padyshim të prekur në një zhvillim të madh gjeopolitik, sigurisht në mënyrë tangenciale. Dhe këtu pasaj duhet shteti të jetë eficient me ekspertizën, me njerëzit e tij që ne nuk i kemi përfaqësi, duhet të ndërtojmë. Ne nuk i kemi, bota i ka dhe vendet rreth Europës i kanë. Ne nuk i kemi. Nuk kemi institucionet e ekspertizës të pavarur edhe të varur nga shteti, të cilët të bëjmë. Ne nuk kemi një akademi shkencave eficiente, si që ka Serbia. Ne nuk e kemi dëgjuar në një akademi në shkencave ti imponohet qeverisë shqiptare me një strategji kombëtare. Jo, botojnë libra pensionistësh, që sigurisht mund të jenë të rëndësishme në fusha specifike, por në raport me shtetin nuk kanë asnjë vlerë. Akademia duhet të jetë institucioni i avanguardës në një shtet. Ne nuk e kemi. Kështu që ne në këtë plan duhet patjetër shteti, duhet të mbledhë kokrat. Kush e njeh Orientin? Kreshnik Osmani. Kush e njeh Azin? Filani. Kush e njeh të ndërtoj institucionet pavarura, ti financoj dhe të ketë ekspertizën e dur, por çfarë di shteti shqiptar në rast një konflikti në Maqedoni? Sa i përgatitur është shteti shqiptar për një shpërbërje të Maqedonisë? Teorikisht e mundshme. Nuk ka asnjë zyrt për informacionin tim. Yes, nuk hyke informacionin inteligjent, nuk e kam atë akses, po për informacionin tim si gazetar, profesionist me eksperiencë gjatë, nuk ka asnjë plan për një zhvillim të tillë. Vin merren vetëm me pushtetin. Po. Vin merren me zoti Rama, merren me politikën globale dhe haron që ai që i tha homologut i, as ato nuk e janë bërë shfaqje dhe atje siç bën shfaqje këtu para ditë mas ditë. A kur i tha ai ti ky është lider global, nuk e kapi do sarkazmin.
Ndërkohë që ai me vllajën e madh të këtij, vllajën e madh musliman të këtij, po bën marrveshje financiare të jashtëzakonshme. Vučić, me Erdoganin. Ka shumë investime turqve të kishin shkuar. Kurse këtu, vjen Erdoganin dhe ka hallin e Gülen-it. Edhe nuk ka investuar për të bërë një... Po jep jam, pëse se hapin Gülen-in? Po pëse duhet me e bo me dhunë këtë gjëmë? Jo, se duhet me e bo me dhunë. A ka zënë venin, a i letë investoj. Nuk e kam mund të investoj. Shqipëria është demokratike, letë hapin shkollë tjetër, mund të zgjedhë më të mirë. Jo, ma jo, jam dakord. Jo, hajde në Tiranë, mbyllë këtë se do të hapun tjetër. Po pikërisht, pra. Kjo është demokratike, pra. Kjo është model anadolak. Mu nuk më intereson fare i herë. As ky, as ai, ti i ndjek, e njeh linjën e mendimit tim që është errët. Çështja është e tillë. Në fakt emisionet e para gjeopolitike në Shqipëri kemi bërë me Krishtin. Bashkë dhe kemi bërë bukur shumë. Tani, zoti Osmani këndvështrimi për ta mbyllur mbyllur me shtëpinë. Me shtëpinë. Po, po. Ato që tha. Shqipëria andikohet në mënyrë të drejtë për drejtë? Jo. Ne jemi një shtet, një mikroshtet në oqeanin e madh të organizatës Kombeve të Bashkuara dhe ne nuk ndikohemi në mënyrë të drejtë për drejtë. Ne ndikohemi nëpërmjet nën lojës apo nën skemave që bëhen për të kontrolluar gjeopolitikisht rajonin. Ne gjendemi në rajonin e Ballkanit. Çfarë po ndodh në Ballkan sot? Sot kanë në Ballkan një influencë, një përpjekje për të një përplasje interesash ndërmjet Gjermanisë, Amerikës, Turqisë dhe Rusisë. Dakord? Kemi këtë përplasje në Ballkan. Të gjitha këto shtete kanë ekuilibrat, kanë interesat e tyre në rajon dhe përpiqen secila prej palëve të siguroj interesat e tyre. Jam dakord që ne jetojmë në një situatë mizerabël për sa i përket përpjekjeve shtetërore për të gjetur këto institutet e mendimit, për të gjetur këto akademit, për të gjetur këto institutet diplomatike të cilat merren me analizën e situatës gjeopolitike. Jo, ne fitojmë zgjedhjet, do japim atij çunit që ka pru 5000 vota nga ky katuni, këtu do vëmë një atë gocën që është goca xhajt atij tjetrit, se edhe ai i njeh mirë në Peqin, ky ka lidhje të forta në Mirdit dhe kështu ndahen në Shqipëri. Pra jemi një shtet që nuk ka strategji të veprimit. Sigurisht në rajonin e Ballkanit kemi këto influenca të mëdha, këto influenca të fuqishme. Kemi një Europë e cila po tregohet çdo ditë më shumë neglizhente dhe e pavëmendshme ndaj Ballkanit perëndimor. Apo kemi një përpjekje... Pa aftë si pas meje, nuk ka potencialin e duhur, është një konfuzion. Unë shikoj neglizhencë, sepse pa aftësi është shumë të thush për Gjermaninë, për Italinë, për Francën, për ku dëgjon se çfarë. Për BE-n, BE-ja nuk ka më interesa. Nuk duket se nuk ka interesa në rajonin e Ballkanit dhe është e ftohtë krahasi rajonit, do ju shohim më vonë, plotësoni standardet, kështu terminologji e ftohtë, del në zonja Vlautin, keni bërë të tjetë. Komisioneri Han foli për zhvillimet të shpejta për Serbinë, është e zonja Serbia, po, pa tjetër, në është rajon historik. Po do të ecni për para, do të bëni, keni bërë hapa për para, po janë të pamjaftushëm, pra një retorik e cila nuk e ngop shumë Shqipërinë. A është qeveria shqiptare apo bën atë që duhet bëjë në këtë drejtim? Unë mendoj që nuk po bën asnjë hap për të siguruar interesat strategjike të shqiptarëve. Sigurisht unë si njëri i cili e ka vizituar shpesh, e vizitoj shpesh vendet e ndryshme veçanërisht Turqinë, unë kam shpreh shqetësimin për atë që po ndodh sigurisht me raport edhe me aleatët ton, ato që Shqipëria i quajnë aleatët strategjik, Turqia apo tregon një vëmendje më të madhe ndaj serbëve se sa ndaj shqiptarëve, apo jo. Kjo vllazëria e trumpetuar më të madhe ndërmjet Erdoganit dhe vllajt të tij mësuesit vizatimit në Shqipëri, a është strategjike në të gjitha kuptimet dhe në të gjitha termat, apo ka diçka, ka një lojë të ramës vetëm për të krijuar, për të kërkuar mbështetje nga Erdogani dhe nga Ankaraja zyrtare, për të siguruar pushtetin, mbështetje për të qëndruar në pushtet në Tiranë. Apo po përpiqet, a ka strategji Shqipëria për të kërkuar interesat e saj strategjike në Ankara, për të kërkuar për të siguruar interesat e saj strategjike në BE, për të siguruar interesat e saj strategjike në Washington. Apo lexon Shqipëria çfarë qëndrimi ka Amerika e Trumpit për Shqipërinë?
pas administratës re. Pra unë jom kot për ndërtoj gjitha këto pyetje, në fakt këto janë pyetje që vijnë bashkë me jot e tyre nga mbrapa. Apo shikon Shqipëria se çfarë qëndrimi ka Departamenti Amerikan i Shtetit, çfarë planesh ka Departamenti i Shtetit Amerikan në raport me rajonin, ka një afrim ndërmjet Amerikës dhe Serbisë, ka një përkthelje të Bashkimit Evropian që i bën Beogradit më shumë se sa Tiranës, ka një përkthelje të egzageruar të Ankaras ndaj Beogradit, ka një përkthelje të Rusisë dhe të Moskës ndaj Beogradit. Atëherë pse po del Shqipëria, një satelit i fare i parëndësishëm rajon? Cili është ky projekt që po i nxjerr shqiptarët jashtë kësaj loje? Cili është ai projekt i cili po na bën ne një bisht të asaj që quhet Jugosllavia e Re? Cili është ai projekt i cili po e lë Tiranën zyrtare, të lë fatet e shqiptarëve deri në këtë grad, deri në këtë mjerim të madh, dhe ne mos jemi të aftë të konfigurojmë interesat tona në lojën e madhe të popujve? Sigurisht ne jemi të vetëdijshëm se jemi popull me GDP të vogël, me një popullsi të vogël, por bashkë me trojet tona etnike, bashkë me shqiptarët në rajon, ne mund të përbëjmë një potencial i cili nëse i koordinon mirë strategjitë e veta, ne mund të përpiqemi që ta rrisim pjatën tonë, të rrisim atë zhivën tonë gjeopolitike në rajon, për të bërë faktor dhe lojtar më të rëndësishëm, dhe të mos gënjejmë shqiptarët me çështje estetike, jo veshje atlete, jo veshje kostum, jo është interesant, jo e priti Erdogani më shumë se sa ky i dha makinës, ai u bë shoferi, ky u bë pasagjeri, jo këndoj kong në Osmanagës në Beograd, etjere etjere. Ne nuk duhet jemi më qesharak, duhet stopojmë së qeni qesharak, duhet përfitojmë nga vëmendja strategjike amerikane për rajonin, dhe të kuptojmë nëse kemi interesa me këtë bosht ti vën eficiencë ato interesa, dhe nëse nuk ka interesa të përpiqemi të kuptojmë se çfarë po ndodh, në mënyrë që ne ta te kalojmë këtë periudhë me dëmtimet apo me humbjet më të paktat mundshme, sepse të gjitha faturat gjeopolitike përkthehen në fatura gjeoekonomike, dhe pa, pas çdo gjë është ekonomi, çdo gjë është biznes, dhe faturën tek e fundit e paguajnë shqiptarët e shkret që kanë mbetur peng, kanë mbetur aty në Facebook, reagojnë me ato mënyrën e vetë, herë bëjnë humor, herë përpiqen, por që nuk pa rrinë të organizohen dot të prodhojnë elita politike të sinqerta dhe të vërteta, të cilat janë të interesuar për ta rrinë drit, për ta rrinë ngritur, për të rindërtuar, për të ristrukturuar strategjinë e këtij kombi, për të rrinë ngritur dhe për të bërë ball zhvillimet më të rëndësishme gjeopolitike, qofshin ato rajonale, por dhe ato ndërkombëtare. Mirë, kështë diska për të shtuar? Jo, ato që jam plotësisht dakord me këndë vështrimin kritik të Zotit Osmani në raport me rolin e zyrtar të shtetit, sepse shteti është një instrument që nuk prodhon, vetëm konsumon, edhe ka për detyrë të ndërtoj ekuilibër me disë grupeve të ndryshme të interesit, dhe në planin geopolitik me disë vëndeve të ndryshme të interesit, vëndet fqinj apo vëndet aleatët e mdhej. Unë sugjeroj dhe njerë tjetër, po e bëj për disa vitesh këtë gjë, të jenë më eficient për të ndërtuar ekspertizën zyrtare të shtetit, analizën e mundshme politike të rajonit, analizën e mundshme politike të aleatëve të mëdhej, analizën e mundshme të zhvillimeve në gadishullin e Koranit, në Siri, në zhvillimet në Rusi, aktorin e rëndësishëm të së nesërm në Kinën, që kemi një misi, duhen të bërë ekspertiza, njerëzit janë, mua si gazetar më rezulton që ne e kemi potencialin e ekspertizë profesionale, e bëjmë në studio, askush nga shteti nuk i dëgjon, nuk mban shëndim, edhe i thrasi, unë janë kom sugjeruar publikisht shtetit këto gjëra, në studio dhe mi janë bërë ekspertiza profesionale, e kam thënë merini. Pra kur them shtetit, atyre cilët marrin me pagat, me taksa tona, marrin rrokën e tyre, për të ruajtur interesat tona. Nuk më rezulton që e kam bërë, e bëjnë modestisht, dhe zhvillimet gjeopolitike janë maramonëse, dhe këto gjëra duhet më bërë njërë e mirë, duke fillu nga Akademia e Shkencave, e cila duhet këthyrë në instrument efektiv dhe jo thjesht formal të disa pensionistëve që botojnë në i libër edhe aty që ndrojnë. Zotin Nura, Zotin Osmani, më falenderoj që kushe sot në emision. Falenderoj që kënaqësi është. Të ndërruar të shikues, ky është e këndvështrim për sot. Ishim në studio me Krishnik Osmanin dhe Artur Nurën. Unë vjen takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.